Përshëndetje. Sot vazhdojmë më tutje në mësimin e radhës. Shpejtësia mesatare. Pra, shpejtësia është një nga madhësitë përmes të cilave mund të parashikohet lëvizja. Kur lëvizim me shpejtësi konstante, ose të njëjtë, rruga e kaluar është në përpjekje të drejtë me kohën e kaluar. Detyrat me shpejtësi mund të zgjidhen me ndihmën e përpjekjes. Shembull. Një automobil lëviz me shpejtësi konstante dhe kalon 220 km për 4 orë. Njëkso shpejtësinë e automobilit në kilometra në orë. Zgjidhja, shpejtësia në kilometra në orë paraqet rrugën në kilometra e kaluar për një orë. Atëherë, për 4 orë automobili kalon 220 km. Për një orë ka kaluar 220 pjesëtim e 4, 55 km. Do më thënë shpejtësia është 55 km në orë. Kalojmë në shembullin tjetër. Gjej shpejtësinë mesatare të këmbësorit i cili ka kaluar 16 km për 2.5 orë, për 2 orë gjysmë domosdoshmë. Zgjidhja, për një orë ka kaluar 16 pjesëtimë 2.5, është barabartë me 6.4 km. Atëherë, shpejtësia është 6.4 km në orë. Nga shembujt e mësipëm, vërejmë se lidhja mes madhësive, shpejtësia, rrugë dhe kohë, është shpejtësia e barabart me rruga pjestuar për kohën. Por rallë njërës urtojnë me shpejtësi konstante. Prandaj, përdorim shpejtësin mesatare të cilën e njësojmë për tërë rrugën e përshkruar. Shpejtësia mesatare është e barabartë me rruga e përgjithshme e kaluar, thyje për kohën e përgjithshme. Nëse i shënojmë me V shpejtësia mesatare, me S rrugën e përgjithshme e kaluar dhe me T kohën e përgjithshme për të kaluar të rrugën, atëherë formula është V bazi S thyje për T. Nga kjo formulë mund të shprehim S dhe T, do më të mund të shprehim, dhe fitojmë formulat e reja. S-ja është barabart me V herë T, dhe T-ja e barabart S thyrë për V. Shembull. Një vetur lodër i duhet 24 sekonda për të kaluar 192 cm. Mjekso shpejtësin mesatare të saj në centimetër në sekundë. Zgjidhja. Koha e kaluar është të bazë me 24 sekonda dhe rruga e kaluar S-ja 192 cm. Shpejtësia mesatare është V/T. Zëvendësojmë te formula V bazë me S për T, pra 192 pjesëtimë 24, pra është 8 cm në sekundë. Do me thënë shpejtësia mesatare është 8 cm në sekundë. Shembulli tjetër. Njëso kohën e nevojshme për të përshkruar rrugën prej 320 km me shpejtësi mesatare 64 km në orë. Rruga e kaluar është në S bazi 320 km, shpejtësia mesatare V 64 km në orë, dhe koha është T. Zëvendësojmë te formula T bazi me S thyrë për V, dhe kemi 320 thyrë për 64 ose 320 pjesëtimë 64, koha është në T-ja bazi me 5 orë. Do me thënë koha e nevojshme është në 5 orë. Kalojmë në shembullin tjetër.
Një aeroplan fluturon 3 orë e 36 minuta me shpejtësi mesatare prej 360 km në orë. Mjekso sa kilometra do të kaloj aeroplani për këtë kohë. Koha e fluturimit 3 orë e 36 minuta dhe shpejtësia mesatare 360 km në orë. Kilometra që duhet të kaloj janë S, S, do më thëmë bazi të këtë. Zëvendësojmë të formula, së bazi vëhe të, së pari 36 minuta dhe të shëndrojmë në orë, do më thëmë marim 36 pjesë me 60 bazi me 0,6 orë, do më thëmë koha për 3 orë, e 36 minuta është në 3,6 orë, dhe tash zëvendësojmë në formula. Së bazi 360 herë 3,6 fitohet 1296 km. Do të në aeroplani ka kaluar 1296 km për 3 orë e 36 minuta. Detyra shtëpije, matematika klasa e 9, faqa 239, detyrat 1 në AB, 2 AB, 3 në A, 4, 5 dhe 8. Ditën e mirë dhe miru dhe joshin orën e arshme.